Shatrat e lumit të Vlorës pa frik mund të cilësohen si hambari i prodhimit të marijuanës në vendin tonë. Një ser gigante me rreth 2000 bim të thara të lëndës narkotike cannabis sativa është gjetur nga policia kufitare dhe Delta Force në fshatin Bishan. Dy strukturat policore kishin informacion para prak për serën me cannabis dhe kanë zbarkuar me njëherë në vendngjarje mes ditën e sotme. Si shikohet në këto pamje, bimët narkotike janë të thara dhe janë gati për tu prerë dhe presuar, ndërsa ato janë varur në tenda. Sera ishte fshehur në një pjesë toge që ndodhej mes pyjeve të dendura të fshatit Bishan. Roja e parcelës apo ka pikasur forcat e rendit është larguar me shpejtësi dhe policia vijon punën për gjetjen dhe arrestimin e tij. Pranë parcelave është gjetur dhe një banesë që shfrytëzohej nga rojet, ndërsa brenda saj ndodheshin dy armë zjarri. Në kuadër të këtij operacioni në fshatin Porë është gjetur një parcelë me 600 bim narkotike cannabis sativa. Policia ka zgjësuar lëndën narkotike përmes djegjes dhe vijon punën për identifikimin e kultivuesve.